Prizreni është qyteti që pret më shumë turist, sidomos verës, kur mbajnë festivalet të shumta. Por ndotja ambientit nga mbeturinat, nga personat të papërgjegjshëm, është pothuajse e pashmangshme. Më i pashëm, për gjitha është qyteti Prizrenit, po ka mundësi hala më koha më i pashëm. Qyteti është i ngarkum, me një është ndryshëm, e të dikush ja avnome, anë ndikush nuk ja avnome, edhe në qyta. A i pastron regullisht komuna? A, i pastron, për të që dhe shifet. Mos me qitë, ma mira ma po qesi, na dje kemi ardhë. Ama nga Italia. Ama si atje, këtu nuk është normal. Ama ka dal edhe këti buat mirë. Po që që sa poplë, që a që gjuën. Unë shkojnë bjeshkë me qëta. Shkojnë atje, i bëjmë beturinat. I shtim në elën, i bim të shpia. Po Prizreni mohet pastër, për shkak se ka lumin i ka gjonat e... A pastrojnë beturinat regullisht? Pastrojnë regullisht, me ko. Edhe duhet jetë Prizreni pastër për shkak se vizitohet shumë nga turistët. Në drejtorinë e shërbimeve publike thonë se janë marrë të gjitha masat për të mirë mbajtur ambientin. Pse shërbimi bëhet i rregullt, në gjitha vendbanimet si në qytet edhe në përfshatra. Në sidomos në qytet frekuentohet sidomos rruga unazore 5 deri në 7 herë në ditë. Pengesa është edhe thash gjatë kohës verës, kur kemi fluks më të madh njerëzve, kanë njerëz të me vështirësi bëhet të çakullimi i mjetheve, sidomos në zonën e Shadhëruanit. Hyrja në fuqi e një rregulloreje të miratuar nga Asambleja Komunale do të ndëshkojë ashpër ndotësit e hapësirave publike. Ne kemi shqiptuar gjoba, po deri me tani edhe kemi bërë procedime në gjykatë, por deri me tani gjobat ka qenë shumë të ulta dhe nuk e ka arrit efektin e vetë. Ndërsa nga java që vjen, gjobat janë faktisht rregullore e re, që është aprovu në asamble, i ka gjoba shumë të larta. Andaj, ju bëjt tjetë shqytarve, që edhe njëherë, që mos të hudhin betorina në për trotuar dhe mos të dëmtojnë hapsirat publiki në të kundëtën, do të hasin në probleme serioze me inspektorët. Gjobat për hudhjen vënde pa vend të mbeturinave variojnë nga 150 euro deri në 3000 euro.